Tre automjete luksoze të llojit Range Rover janë vjedhur gjatë ditëve të fundit në Lezhë. Dy prej tyre ndolleshin të parkuar vetëm 20 metra larg njëra tjetrës, dhe së bashku me automjetin që polltonin hajdutët, janë larguar përgjatë superstradës Lezhë-Shkodër. Autorët kanë mundur të hapin shpejt dy automjetet, ndërsa një tjetër Range Rover ishte vjedhur pak ditë më parë, por në qytetin e Lezhës. Pavarësisht se kanë ecur në kolonë njëri me tjetrin, hajdutët nuk janë pikasur nga policia, e cila ka gjetur gjurmë të tyre nga kamerat e sigurisë deri në Baldren. Policia e Lezhës po bashkëpunon edhe me atë të Shkodrës për të parë kamera të tjera përgjatë superstradës. Hajdutët po gjurmojnë vetëm mjetet e reja Range Rover, të cilat në rastin e vjedhjes në Lezhë janë hapur dhe janë larguar për 30 sekonda. Autorët kanë qenë dy persona, ndërsa një i treti priste me një tjetër automjet për të larguar nga Lezhë. Ata kanë tentuar të humbin gjurmë duke përdorur rrugën e lagjes Nën Tereza për të kaluar në superstradën drejt Shkodrës. Policia dyshon se autorët kanë studiuar më parë zonën, ndaj dhe po shihen kamerat e sigurisë për të identifikuar hajdutët të cilët janë parë në kamerat e sigurisë duke vjedhur automjetet. Ndërkohë, sipas burimeve, njëra prej makinave të vjedhura është arritur të lokalizohet nga policia, por ende nuk ka detaje pasi po vjojnë hetimet në lidhje me rastin.